me zotin Sazan Ibrahimi, drejtori i Asociacionit Komunave në Kosovë. Zotin Ibrahimi, faleminderit shumë që jeni direkt me neve nga Strasburi. Përshëndetje e kushtrim për ju dhe të gjithë dëtuarit tuaj në emisionin tuaj. Faleminderit shumë Ibrahimi, atëherë po e nis shkurtimisht me juve. Ju jeni në Strasburg, me siguri edhe në Strasburg është duke u diskutuar për takimin e nesërm të Bruxellesit. Keni takuar personalitete me shumë rëndësi atje, ku po merrni pjesë bashkë me kryetarët e komunave, sa më sa e mora vesh me kryetarin e Ferizajt dhe edhe të Lipianit. Çfarë dihet pak a shumë për Bruxellesin dhe cilat janë informacionet, çfarë mund të presim nga Bruxelli? Përshëndetje kushtrimeve si Asociacioni Komunat të Kosovës. Jemi në, duke pjesëmarrë në sesionin vjeshtor të punimeve të Kongresit të Pushtetit Lokal. Në këtë objekt për herë parë është diskutuar për kartën evropiane mbi veçeverisje lokale. Dhe parimet cilat dalin nga kjo kartë janë të inkorporuara në Kushtetutën e Republikës Kosovës, edhe pse shteti jonë ende nuk është antare me të drejta të plota në Këshillin e Evropës, mirë po në Kushtetutën tonë, duhet që parimet e kartës evropiane, mbi veçeverisje lokale, duhet mirën parasysh, edhe pse nuk jemi në shkrus. Ok, Ibrahimi, është thënë nga 5-qa evropiane që ekziston një plan modern i bashkimit evropian për Kosovën dhe Serbinë. Tani ky plani modern për ato se si do dukej eventualisht asociacioni, kanë gjallon shumë spekulime. Sot pas gjatë ditës raportimet të ndryshme mediatike, dikush sot i përngjan modelit Fesit, dikush tjetër thot është plani Edi Ramos, dikush tjetër thot është plani Gjerman, dikush tjetër thot është plani Frances, dikush tjetër thot është plani Franco-Gjerman, nga i cili me një varforme kishte rrjedhur e gjithë ky diskutim. Çfarë dihet për këta? E ka parë dikush ndonjë plan eventualisht apo jo? Jo, neve si Asociacioni Komunat të Kosovës nuk kemi pas në qase në ndonjë dokument të tillë. Mirë po une në fillim e theksova rëndësinë e kartës evropiane mbi veçeverisje lokale, sepse po thuaj se çdo dokument i cili është zhvilluar sa i përket statutit të këtij mekanizmi, i është referuar kartës evropiane mbi veçeverisje lokale. Dhe bazuar në kartën evropiane mbi veçeverisje lokale në 90, ku aty lejohet e drejta e asociimit, aty nuk thuhet se një mekanizëm mund të ketë ndonjë kompetencë, përveç se ka rolin për përfaqësimin, mbrojtjen dhe ngritjen e kapaciteteve të autoriteteve lokale. Pra, një mekanizëm i tillë në bazë të kartës evropiane mbi veçeverisje lokale është një mekanizëm vullnetar i cili nuk mund të ketë kompetenca. Dhe pasi që deri më tani, dokumentat të cilat më i kam hasur dhe i kam analizuar, gjithmonë ju kanë referuar kësaj karte. Pra, unë nuk kam pas në dorë ndonjë dokument sa i përket kësaj që mund të diskutohet në Bruxelles. Mirë po besoj që ai modeli i Fesit nuk duhet të mirët në konsiderat, sepse sa e kam analizuar, ai dokument i jep një mekanizmi të tillë kompetenca ekzekutive në shumë fusha, mirë po ja lën edhe mundësinë, është një nën në atë dokument ku thuhet që niveli qendror mund të delegoj kompetenca shtesë. Pra, nëse i referohemi atij dokumenti, dhe unë po besoj që ai dokument nuk do të vijë në konsiderat që të diskutohet, se përndryshe nëse edhe ky dokument do të jetë si piknisje për diskutime sa i përket krijimit të një mekanizmi të tillë, atëherë sinqerisht ai mekanizëm do të ketë kompetenca. Do të ketë kompetenca ekzekutive. Këtë e keni. Po mirë, kjo vazhdimisht po thuhet ekziston një plan i ri, kjo do të thotë se është përpiluar një plan i ri me një farvon. Nëse i referohemi qëndrimeve të deri tanishme, qoftë Peshqes, qoftë Lajçakut, qoftë zyrtarëve tjerë evropian, zëdhënë si Stano, cilin e ka dhënë. Po, sinqerisht t'ju themi, neve jemi që nga dita e pardjeshme këtu dhe nuk kemi hasur në ndonjë dokument sa i përket bisedimeve në kushtë. Po, për dokument askush s'po fletë se e ka parë dikush kështu konkretisht dhe ta nxjerë, nuk ka të pak të një informacion t'il e fundit Ibrahimi në këtë lidhje të drejt për drejt, nuk do t'jetë një takim krejt i zakonshëm në Bruxelles, për arsye se në Bruxelles do t'jen edhe përfaqësues më të rëndësishëm të bashkimit evropian. Dhe këtu nuk flitet vetëm për asociacionin, flitet se eventualisht për një lloj trysnie që motori kryesor i bashkimit evropian mund t'i bëj palve për të arritur ndonjë marrëveshje. A pret diçka konkrete ndodh?
Po pasi që do t'jen edhe lider të kryuptor evropian, unë po mendoj që do t'ket diskutime të frytshme në këtë takim, dhe po besoj që do t'kemi ndo një rezultat nga ty nga këtë takim. Por ndryshe nuk mund të jap paragjykime se çka mund të ndodhë, pasi që sinqerisht unë gjithmonë deri më tani, në deklaratat e mia i kam përdorur dokumente dhe kam dhënë analiza në bazë të dokumenteve që kanë të bëjnë me asociacionet e komunave dhe në këtë rast sa i përket asociacionit bashkisë së komunave me shumicën. Ibrahimit, faleminderit shumë që ishe direkt me neve në transmitimin e Politikos, ishe bashkë me Sazan Ibrahim, drejtorin e asociacionit të komunave në Kosovë. Teksa, citoj edhe njëherë një pozicion të Bashkimit Evropian të Zëdhënësit Stanov, e falenderojmë Ibrahimin, po. Peter Stano, zëdhënësi i zotit Borrell, ka bërë ditur në Bruxelles se nesër nuk ka takim të planifikuar të nivelit lartë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për takimet të ndara. Pra, ky është pozicioni që ka ardhur, pozicioni i Bashkimit Evropian që e qartëson një ide të cilën ose një dilem të cilën e hodha në fillim për arsye se këtë emision jemi duke e xhiruar që mos krijojmë ndonjë keçkuptim. Liderët e